propozimi i ramës është 100% normal, sepse propozimi i bashës është 100% anormal. Pra, kush është problemi? Rama thot, ti këtë sa gjëra, për të propozuar, unë mund të shohë. Unë nuk i hedhë poshtë a priori. Por ama, duhet të kuptojmë se nga erdhen këto propozimet bashës. Propozimet e bashës erdhen se për para rama kishte bërë një propozim. Dhe kush ishte propozimi i Ramës? Propozimi i Ramës ishte ne duhet të zgjasim vettingut. Pra duhet zgjasim mandatin e komisioneve të vettingut. Si kundër përgjigje të saj, Basha tha kanë dhe unë tre propozime tjera. Pra, pa kuptuar këtë piktur të madhe, nuk mund të kuptojmë deklaratat e Ramës dje. Dhe, qëfar bëri Rama? Për propozimin e ti filestar, tha, unë zdua diskutime. Unë nuk diskutoj me opozitën, opozita mm. duhet vjet në resht dhe të bëj atë që i kërkoj unë, jurikim dhe soreka, zgjatjen e vetingut. Për këto tjera, edhe mund të flasi. Pra, në qoftë se basha kundrejt propozimit filestar të Ramës dhe një kundrë propozim, Rama tha, të flasin për propozimin tim i parë, nuk diskutojnë, nuk diskutojnë me ty për atë që të kam dhenë. Për ultimatumin që të kam dërguar, ti nuk ke drejt fjale. Për negociatën që ti më afronë për ultimatumin tim, hajtë se flasin. Pra, në këtë guptim, rama posilet si njeriu që ka në dorë dhe gurin edhe arën i takon bashës që të pozicionohet se si duhet silet ndaj një riu që në politik i tregon që unë kam dhe gurin dhe arën. Një një që në politik të tregon që unë kam dorë dhe gurin dhe arën, pra unë jam i plot fuqishmi, a mund të zgjidhet qështja me bisedime, me negociata, me diskutime në parlament? Unë mendoj që jo.